%78% e mjekëve në vendin tonë dëshirojnë të largohen. Kjo bëhet e ditur nga një studim i zhvilluar nga shoqata Together for Life dhe Fondacioni Friedrich Ebert, është prezantuar mëngjesin e sotëm, po çfarë ka përtek kësaj shifre, sa problematike është situata në vendin tonë dhe të tjera detaje. Me mua në studio është Denisa Canameti, asistente e projektit, profesuese shoqatës Together for Life. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Përpara se të nisim bisedën, do doja në fakt që të ndalesha përmes një inserti tek aktiviteti i mëngjesit të sotëm, tek prezantimi i këtij studimi dhe rikthehemi. Është pa mundur që të pengohet fenomeni i emigrimit, sepse në fundit ky është një emigrim barbotëror. Problemi është çfarë mund bëjë Shqipëria, të thoja, dhe pse ka filluar ky fenomen. Nuk mendoj që në radhë parë në shkaqet financiare, se që ka darë dhe juve. Në qoftë se në atë pyetësor që më po hidhje një sy, do të kishit vënd të disa faktorë tjerë, siç do të ishte presioni nga familjarët, njollosja e emrit mjekut, trajtimi i mjekut nga mediat, kur ato që pash nëse një sy të shkurtër po trajtimi i mjekut që good news, no news, po në çdo moment, në qoftë se në QSUT mund punoj në QSUT, jam kirurg, pra nuk jam vetëm rektor universitet. Në qoftë se në QSUT për ditë trajtohen me mijëra pacient, dhe është një tendencë që të shofësh dhe të kapësh, sidomos mediat, të kapin atë rastin se i bën lajm. Dhe kjo ka krijuar në opinion publik, në qoftë se do hapni të shihni websajtet ose të shihni komentet që bëhen, edhe për rastet flagrante kur mjekët janë godit, janë rraf, në mënyrë dhe të padrejtë. Të shihni komentet që bëjnë njerëzit poshtë në për websajtet, të ngjedhet mishi se të thonë më mirë t'i vrasin, t'i bëjnë, janë kriminal. Faktikisht është një opinion që është krijuar në këto 10 vitet e fundit, me thënë drejtën, ndoshta mund ta saksoj dhe ndoshta që nga 2006 e këtej, që shpesh herë për ato mungesa që ka pas sistemi, janë anëndërmuar mjekët, pra nuk kanë qenë probleme të sistemit. Mirë, ishte kjo një pjesë e fjalës zotit Arben Gjata, rektor i Universitetit të Mjekësisë, ka qenë vetëm një nga mesazhet e përcjella sot përgjatë prezantimit të këtij studimi. Cilat janë gjetjet e këtij studimi? Sa problematike është situata? Në fakt, faleminderit për ftesën fillimisht. Unë sapo vi nga konferenca që ne zhvilluam sot në ambientet e Hotelit Tiranës pikërisht për këtë çështje. Është një studim që shoqata Together for Life ka muaj që punon për të mbështetur, siç thatë ju, nga Friedrich Ebert. Në fakt, kampioni ose studimi ka përfshirë 1000 mjek, pavarësisht se shoqata në fakt gjatë gjithë kësaj kohe dhe për shkak të interesit të shtuar të mjekëve, gjatë kohës që ne kemi prezantuar këtë anketim, ka qenë akoma më i madh. Pra është një database më shumë se 1000 mjek, të cilët janë përgjigjer dhe kanë mbajtur qendrimin e tyre mbi pyetjeve që shoqata u ka parashtruar pikërisht për dalë në përfundimet e këtij studimi. Ashtu siç e thatë edhe në kronik, në fakt është një shifër e frikshme. Një ndër pyetjet që është bërë është a do të largoheshit nga Shqipëria për të punuar në një vend tjetër, dhe përgjigjet, mundësitë për të përgjigjur kanë qenë menjëherë po nëse më jepet mundësia dhe jo. Dhe në fakt nëse mbledhim rezultatet e kësaj po menjëherë dhe po nëse më jepet mundësia, rezulton se 78% e mjekëve, pra rreth 80% e mjekëve janë përgjigjur që do të largoheshin nga Shqipëria. Ka një tendencë. Menjëherë po nëse do më jepet mundësia. Pra praktikisht në këtë studim pak a shumë ne jemi përpjekur që të sjellim tendencën. Pra çfarë mendojnë mjekët sot, duke mbështetur në ato ku sigurisht ne më vonë jemi përpjekur të testojmë. Ky pyetësor ka tentuar që të studiojë edhe arsyet, pra edhe shkaqet si mjekët. Jo thjesht në aspektin stacior, por edhe përtej brenda fenomenit. Pikërisht për të zbuluar se cilat janë shkaqet. Po, menjëherë, po nëse më jepet mundësia, menjëherë dhe më vonë pyetjet e tjera që pasojnë janë se cilat janë shkaqet që ju çojnë pikërisht për të marrë këtë vendime. Pra, ka qenë një studim deri diku i thelluar dhe ka qenë tendenca e secilës, ashtu siç u prezantua edhe sot në konferencë, është për të parë prirjen e mjekëve që aktualisht punojnë në Shqipëri. Por në agent, krahas kësaj, ne sot në një tavolinë sollëm institucionet e pavarura, Ministrinë e Shëndetësisë dhe të gjithë aktorët e tjerë të përfshirë, kishte edhe mjek, por edhe shoqatat përfaqësuese, dhe u diskutua rreth kësaj gjë, dhe në fakt ajo çfarë u tha në unanimisht nga të gjithë, pavarësisht interpretimeve të tjera, ishte që pranohet që në fakt po.
ka një mungesë të sistemit shëndetësor sot me mjek, ashtu sikurse fatkeqësisht ka edhe një tendencë të mjekëve të cilët janë sot punojnë sot në sistemin tonë shëndetësor, ka një tendencë për t'u larguar. Dhe më pas u arsyetua edhe mbi shkaqet të cilat ishin radhitur, të cilët mjekët, pra ne u kishim vendosur për cila këto shkaqe, sigurisht edhe ata kanë ofruar edhe arsye të tjera. Por dua të them një gjë që ne jemi marrë te kampioni 1000, por edhe pse ka vazhduar plotësimi i formularëve, sepse ne u kemi bërë emailë, pra plotësimi është bërë në terren, por është bërë edhe online. Dhe në rezultatet nuk ndryshojnë. Pra të gjithë mjekët paga shumë unanimisht thonë të njëjtin gjë, kanë të njëjtat problematika, kanë të njëjtat shkaqe, arsyejtojnë të njëjtat shkaqe sepse janë gati të largoheshin nga vendi nëse do t'jepet mundësia, ose nga ata që thonë menjëherë, pra paga shumë shkaqet janë të njëjta për të gjithë. Dhe kjo gjë u pranua sot edhe në konferencë, qoftë nga rektori. Ka një ndjesmë ndërprerjen, ka një vështrim të parë ose ka një lloj perceptimi që prapet përgjithsisht nga institucionet shtetërore që nuk pranohet shumë kjo situatë, edhe pse shihet në përditshmërinë tonë. Po pranohet? Në fakt, sepse pranimi i problemit thonë që është gjysma nis zgjidhja, që aty nis zgjidhja. Në momentin që e pranon, normalisht fillon edhe të reflektosh. Megjithatë, unë mund të them që edhe institucionet shtetërore, mbase jo për ta thënë, për ta turmetuar që okay, kemi një tendencë të madhe të mjekëve për të larguar, e kanë pranuar mungesën e mjekëve në sistemin shëndetësor dhe kjo nisur edhe nga nismat që ata kanë ndërmarrë për ta kuruar si problematik. Megjithatë, ajo çfarë u tha edhe sot në konferencën, në fakt qëndron dhe është vërtet është që nismat që ka marrë Ministria e Shëndetësisë kryesisht janë nismat të karakterit financiar. Pra janë bonuse, të cilat ju janë ofruar mjekëve në mënyrë që ata të pranojnë dhe të shkojnë të ofrojnë edhe shërbim në përqytete, ku në fakt duhet ta theksoj që në spitale rajonale ka mungesa të theksuara të mjekëve, ndërkohë që në Tiranë ka një mbulim më të mirë, sepse mjekët për arsye prapë që janë të shpjeguara në studim, ka një prirje më të madhe për të ofruar shërbim në Tiranë sesa në rrethe. Dakor, ndalemi tek brendia e këtij studimi. Është një studim që thatë që ka zgjatur rreth 6 muaj apo jo? Është një punë intensive bërë për muaj në gjithë vendin në 12 qarqe. Normalisht që kampioni më i madh është marrë në Tiranë sepse numri më i madh i mjekëve është i përqendruar në Tiranë. Në 12 qarqet, pra është bërë një punë qoftë janë plotësuar. Një gjë dua ta theksoj, mjekët kanë dashur shumë konfidencialitetin, të ruajnë konfidencialitetin në plotësimin e punës. Sigurisht, kështu që këtu del shkaku i parë, ka ndjet një farë presioni i mjekëve në vendin e punës dhe normalisht presioni përkthehet në mungesë komoditeti në vendin e punës dhe gjitha këto pastaj janë arsye të cilat si thua justifikojnë edhe atë shifrën që në fakt duket e pabesueshme, por që fatkeqësisht është e vërtetë. Si renditen të dhënat, cilat janë ndër shkaqet kryesore që mjekët duan të largohen? Doja të thoja pagën, doja ta thoja, por nuk po e them të parën sepse në fakt nuk është vetëm çështja e pagës. Është pasiguria në vendin e punës dhe unë këtë gjë dua ta theksoj të parën. Me çfarë lidhet pasiguria në vendin e punës? Pra, ajo çfarë në studim është konsideruar dhe është financimi i sistemit shëndetësor. Për mjekët të cilët punojnë në rrethe, problematika është e njëjtë. Është pamundësia për të qenë mjek. Praktikisht investimet ose infrastruktura në spitalet e rretheve është shumë e dobët dhe kjo gjë bën që mjekët të jenë të ekspozuar në vendin e punës ndaj si thua gabimeve dhe kjo gjë normalisht sjell edhe pasoja për ata. Kjo është edhe ajo tendencë sepse mjekët kanë prirje më të madhe që të vinë në Tiranë, sepse në rrethet ka një mungesë të theksuar infrastrukture dhe normalisht gjithaj burshllëku, pra një mjek specialist për të gjithë spitalin, e zëmë vetëm një mjek nefrolog, duhet të përballojë të gjithë fluksin e madh dhe gjithaj fluks normalisht përkthehet për atë mjek ngarkesë shumë e madhe në punë, stres shumë i madh, edhe në gabimet të cilat edhe mund vinë, por të gjitha këto gabime rëndojnë mbi të sepse një ndër gjërat që u tha gjithashtu është që për vitin, në mos gaboj 2015 dhe 2016 ne kemi 20 mjek që kanë shkuar në burg në Shqipëri, pra për 2 vite, ndërkohë që shpresoj që të mos duhet ta korrigjoj këtë shifër, por për 2 vite në Shqipëri 20 mjek, ndërkohë që Amerika vetëm 3 mjek. Ndërkohë që imagjino sa është popullsia e Amerikës, sa është popullsia e Shqipërisë dhe është raporti shumë i lartë. Normalisht është e frikshme mendosh që mjekët përballen me sistemin gjyqësor për shkak të gabimeve që ata bëjnë sepse nuk ka mekanizma të tjerë të cilat mekanizma të fuqishëm ose që të mirë funksionojnë që edhe t'i mbrojnë ata në vendin e punës. Domethënë nuk justifikohet fakti që mungesa e infrastrukturës, mungesa e mjekëve të tjerë, pra duke qenë spitali i ekspozuar ose si thua i pambuluar me mjek, dhe gjithë kjo ngarkesë faktorët nuk merren parasysh kur atë mjekët duhet përballen
më pas me presionet e tjera që lidhen qoftë edhe me burgun, pra me proceset gjyqësore. Mos harrojmë edhe u përmend sot në konferencë më fal edhe rasti i Shkodrës, ku pati arrestime masive të mjekëve. Normalisht e gjitha kjo, jo vetëm për mjekët që punojnë atje, por edhe për mjekët e tjerë është një sinjal shumë negativ, sepse është, si thua, është një trembje që u bëhet, sepse po flasin për mjekë dhe flasin për trurin e një vendi, dhe jo pa qëllim. Janë njerëzit më të arsimuar faktikisht, sepse bëjnë një shkollë shumë të gjatë dhe më pas flasin për pagat të ulta të mjekëve, një ndër shkaqet që ata e kanë renditur, më pas vjen pasiguria në vendin e punës, është serioziteti në punë, një ndër gjëra që është stresi në punë, dhe ne kemi bërë edhe një dallim me shkujfemra. Këtu do ja ndalesh tani, por këtu do ja dy pyesja. Si është raporti? Kush dëshiron të ikë më shumë? Femrat duan të ikin më shumë, edhe në ajo çfarë thuhet është që femrat ndjen të stresuara në vendin e punës. Domethënë është ndërkohë që të ndarjen ne preferuam ta bëjmë sepse ndoshta duket e parëndësishme, por nuk është aq shumë e parëndësishme. Vjet një tendencë shumë e madhe e mjekëve femra për të larguar nga vendi, pra shprehin dëshirën për të larguar nga vendi. Flasin për studimin tonë, i cili përfshin tendencën atë çfarë mendojnë mjekët aktualisht. Pra nuk është se nuk duam të ngatrohemi që të flasim për mjekët që janë larguar, por nuk marrin përsipër themi që flasim për këta që janë këtu. Pikërisht ata që thonë që do largoheshin menjëherë, nuk marrin përsipër themi që ata po bëjnë procedura, apo absolutisht është thjesht prirja e tyre si ata e vlerësojnë dhe e konceptojnë. Nuk janë pyetur konkretisht për procedura konkrete në studim. Por janë pyetur ndërkohë edhe për faktori i pesimizmit, është një tjetër faktor që teksohet në këtë studim, nga jo çfarë unë shoh, faktori kritikës. Një ndër gjërat që janë pyetur mjekëve është pikërisht tek shkaqet e largimit, thonë janë pesimist për atë çfarë do ndodh në të ardhmen. Pra, a mendoni që situata në vendin e punës do ndryshojë përpara se ju të largoni nga Shqipëria, ka qenë pak a shumë që nga pyetjet formuluara dhe ata shprehen pesimist lidhur me këtë gjë. Nuk besojnë fort tek se situata në të ardhmen mund të ndryshojë, dhe kjo justifikon atë përgjigjen që lidhet me pesimizmin. Prandaj mjekët janë pesimist, pra nuk është se janë skeptik. Ministria e Shëndetësisë ka me hapjen e specializimeve pret që në 2019 të kemi një mbulim më të mirë të vendit me specialist. Por pavarësisht kësaj, edhe kjo gjë prapë i lë mjekët pesimist lidhur me që diçka do të ndryshojë pozitivisht për ata dhe që situasht preferojnë që të qëndrojnë në vendin tonë. Si ka qenë raporti këtij studimi krahasuar me atë të zhvilluar 3 vite më parë lidhur me largimin e mjekëve? Dalin në një përfundim që praktikisht ka një tendencë të mjekëve për të larguar nga Shqipëria, ose ka një dëshirë të tyre për të larguar nga Shqipëria. Çfarë do thotë që sa kohë që mjekët vazhdojnë të shprehen pozitivisht që po duam të largojmë nga Shqipëria, do thotë që për ta sistemi vazhdon të jetë njëjtë, lidhet me atë çfarë ju thatë pesimizmi që ka qenë përpara 3 viteve, vazhdon të jetë edhe sot, dhe ne shpresojmë që një studim që të bëhet ndoshta pas 3 viteve ose të përsëritet sërish në vitet e mëvonshme, mjekët të mos shprehin të njëjtat konsiderata për sistemin. Praktikisht vazhdojnë të jenë pesimistë dhe të dyja studimet të njëjtat rezultate nxjerrin. Mbase mund të ketë diferenca në shifra, por jo diferenca që thua të bëjnë diferencën midis asaj dëshirës për të larguar nga Shqipëria ose jo. Mjekët vazhdojnë njësoj të dëshirojnë që të largohen nga Shqipëria, duke shpresuar që të gjitha ato kushtet, pra mundësia për të qenë mjek në një vend tjetër do të jetë më mirë, sepse një ndër gjërat që ka dalë në studime dhe që është thënë edhe midis mjekëve në takimet që ne kemi patur, sepse normalisht një studim përmbledhet esenca, por ka edhe gjëra të cilat thuhen në terren dhe thuhen nga mjekët, është edhe mungesa e trajnimit ose mungesa e zhvillimeve reale profesionale. Domethënë mjekët ndjehen që në vendin tonë nuk kanë mundësi për të rritur dhe për të zhvilluar profesionalisht. Madje një nga mjekët tha, Denis, domethënë e mendon që ne për të shkuar në një konferencë jashtë, në një konferencë normalisht që është dinjitoze, duke nisur që nga fija e regjistrimit dhe gjithçka tjetër është kosto mikurizin tonë, por duke menduar se sa janë këto kosto krahasimisht me të ardhurat që ne marrim, janë të justifikueshme. Ndërkohë sa u takon trajnimeve që mjekët bëjnë, sepse është për të marrë kreditet, pastaj kjo është një histori tjetër, cilën ne si shoqat faktikisht e kemi ngritur dhe e kemi trajtuar disa herë se cili është efektiviteti i këtyre trajnimeve që bën për efekt të krediteve që bën Qendra Kombëtare e Edukimit në vazhdim, praktikisht që ofrohen nga shteti. Sepse mos harrojmë se mund thuhet që okay, mjekët për të matur edukimin e tyre, zhvillimin e tyre dhe për të siguruar që ata të jenë të edukuar në vazhdim, ofrohet duhet të plotësojnë një numër kreditesh. Por sa efektive është ky numër kreditesh, si realizohet ky numër kreditesh, sa efektive janë konferencat që zhvillohen në vendin tonë dhe sa ndikojnë këto në zhvillimin profesional të mjekëve. Është edhe pjesa tjetër që një mjek kur rritet profesionalisht, zhvillohet profesionalisht, sa mundësi ka ai që këtë zhvillim profesional të vijë dhe ta aplikojë. Pra pikërisht infrastruktura sa i përgjigjet ose spitali sa i përgjigjet formimit të tij si mjek.
është problematike, pra po thoni. A ka dalë qartë përmes këtij studimi se cilat janë vendet që do të donin të emigronin, mbetet Gjermania? Në fakt, po. Ne kishim, si thua, në studim, shpeshherë duke qenë pikërisht atë çfarë thash fillimisht që disa gjëra i marrim të mirëqëna, po mjekët duan të largohen dhe përmes këtij studimi ne kemi dashur të japim përgjigje pyetjes apo largohen mjekët nga Shqipëria, ashtu siç po trumbetohet, dhe nëse po pse. Dhe një ndër gjërat e tjera që u kërkua ishte shtesë ku kërkojnë mjekët të bëhen. Dhe krahas studimit është bërë edhe një fast test me mjekët. Janë telefonuar 50 mjek të rastësishëm krahas jashtë studimit për të bërë pikërisht të matje. Është bërë edhe një pull në rrjetet sociale që ne kemi në menaxher, por përpos kësaj, për të qenë efektiv, për të qenë të saktë, për të qenë korrekt, është bërë një fast test me 50 mjek për të mbështetur në studimin dhe për të pyetur se ku doni të shkoni. Është Gjermania, një vend favorit për të larguar, megjithatë dua të theksoj një gjë. Gjermania është për mjekët e ri, sepse duhet të dimë që gjermanishtja është një gjuhë e vështirë dhe normalisht do kohën e vet për të mësuar edhe për të përvetësuar dhe më pas për të ushtruar profesionin si mjek. Dhe është më tepër një gjuhë, është një tendencë të rive për Gjermaninë. Ndërkohë që për mjekët që janë në karrierë, pra që kanë një farë karriere, preferojnë Anglinë. Dhe në fakt, duke qenë se e para për shkak të anglishtes dhe e dyta, edhe Anglia po ofron facilitetet e veta. Çfarë do të thotë në Shqipëri aktualisht ka nisur gjithashtu edhe një farë rekrutimi mjekëve në drejtim të Anglisë. Ndërkohë ka edhe një dëshirë të mjekëve për vendet nordike, normalisht për shkak të standardit të lartë edhe që këto vende ofrojnë. Pastaj ka edhe vendet të tjera që ata e specifikojnë, Spanjë, ose ndoshta Franca, që i lidhin praktikisht edhe me vendet ku ata kanë bërë specializimet. Por që tendenca më e madhe, Gjermania dhe Anglia dhe aktualisht në vendin tonë ka një tendencë nga këto dy shtete për rekrutimin e vendeve. Normalisht Gjermania mbetet numri 1 edhe për arsye se i ka mundësitë më të mira. Çfarë do thotë? Agjencitë që operojnë këtu u krijojnë mjekëve të gjithë facilitetet e mundshme. Pra nuk duhet të merren me dokumenta, me gjithë pjesën tjetër dhe Gjermania atje dhe për shkak të nevojave që ajo ka lehtësuar procedurat, një diplomës është më e thjeshtë, pra ata vetëm bëjmë një provim e tjerë dhe procedura është shumë e thjeshtë, për të shkuar në Gjermani është më e thjeshtë dhe ndoshta prandaj është më e preferuar. Por ajo çfarë tha profesor Gjata, sërish preferoj ta citoj, është që thash që dhe në fakt është e vërtetë që mjekët shqiptar kur shkojnë në Gjermani apo në vende të tjera, dhe kjo tregon një formim shumë të mirë të tyre, e kalojnë lehtësisht atë provimin që ata duhet të japin për të dhënë më pas edhe shërbim shëndetësor. Çfarë do thotë në fakt po ikën një kontingent shumë i mirë. Mjekët shqiptar realisht janë mjekë shumë të formuar, shumë të përgatitur, kanë kryer specializime gjatë jetës dhe fakti që ata kjo ikje masive tregon që ata janë pranuar në vendin që kanë shkuar, çfarë do thotë kanë pasur një kualitet shumë të lartë, sepse pavarësisht se Gjermania i ka lehtësuar procedurat, sigurisht nuk është një vend që pranon një nivel të ulët profesionalizmi. Po, kjo shkon në të kundërt me atë që duhet ishte në vendin tonë dhe që diskutohet gjithësisht, brain gain, është diskutuar dhe në nisje të konferencës sotme. Çfarë synon ky studim përtej shifrave? A do të ketë masa konkrete nga institucionet shtetërore? Çfarë synohet përmes këtij projekti në tërësi? Pavarësisht se ne patëm mjek në tavolinë sot, nuk i patëm vendosur në agjendë. Dhe kjo gjë na u tha paraprakisht si ka mundësi, sepse ne e lançuam agjendën një ditë më përpara, dhe përgjigjja jonë ishte se tani 1000 mjek janë mbi tavolinë. Çështja është hajde sjellim institucione dhe çfarë do të bëjmë. Sepse nuk ishte momenti, tashmë ka kohë që diskutohet dhe mjekët e diskutojnë, tashmë mjekët kanë filluar edhe të shfaqin hapur një pjesë e tyre. Dhe ata ne tani më i dim problematika dhe nuk krijuam një tryezë thjesht për të dëgjuar edhe një herë ato problematika dhe më pas për të ikur secili në karrigen e vet. Në fakt ne sollëm të gjitha institucionet, Ministrinë e Shëndetësisë, Universitetin, Avokatin e Popullit, Komisionerin për mbrojtjen nga diskriminimi, të gjitha shoqatat përgjegjëse, të gjitha aktorët që ne i vlerësojmë si instanca shtetërore, si institucionet pavarura, që mendojmë që janë aktor kryesor që mund të luajnë një rol shumë të rëndësishëm në marrjen në konsiderat të këtyre rekomandimeve, sepse studimi normalisht si çdo studim tjetër shoqërohet me disa rekomandime në fund që lidhen qoftë me infrastrukturën, përmirësimin e infrastrukturës, ngritjen profesionale në karrierë të mjekëve tjerë. Megjithatë, këto rekomandime, ajo çfarë ne si shoqat kemi synuar është që të çojmë në duart e instancave përgjegjëse, sepse deri këtu shkon normalisht edhe tagri. Ne në këtë tavolinë, si thua, pohuam seriozitetin e këtij studimi, që praktikisht nuk është një studim që u hodh poshtë, pra këto shifra fatkeqësisht u pranuan
fatmirësisht, por shifra duke qenë kaq i lartë fatkeqësisht ne po flasim qytetarë në këtë moment, u pranuan dhe përpara institucioneve shtetërore në pranitë të mjekëve, ne bëmë dije se këto janë rezultatet, këto janë rekomandimet, tani është fjala juaj dhe në fakt profesorët që ishin në tavolinë aty thanë të njëjtën gjë që është momenti që gjithë secili të bëj punën e vet. Dhe në fakt avokati e popullit theksoi një gjë shumë të rëndësishme në konferencë është që hapja specializimeve konsiderohej si një moment shumë të rëndësishëm. Dhe madje tha një gjë që nuk është thënë që të mbajnë përgjegjësi ata që mbyllën specializimet në gjithë ta vite, sepse është thënë u mbyllën specializimet për çështje të caktuara, por në fakt cilët janë shkaktarët ose cilët ishin ata që mbyllën specializime, sepse mbyllja e specializimeve në fakt krijoi një vakum shumë të madh edhe krijoi një mungesë shumë të madhe dhe të gjitha këto problematika që ne i kemi rrjedhoi nga shumë arsye. Pra nuk është vetëm largimi i mjekëve, është edhe mbyllja e specializimeve dhe të gjitha këto bashkë kanë krijuar këtë vakumin kaq të madh që sa sot diskutohet. Se një ndër arsyet pse është ngritur kjo vëmendje kaq e madhe, pra mjekët po largohen është sepse është parë puna në terren. Nuk kemi mjek për të mbuluar shërbimin shëndetësor. Pra ka edhe qarqe të caktuara që nuk mbulohen me mjek të caktuar specialistë dhe qytetarët detyrohen që të vinë në Tiranë. Në Tiranë bëhet e gjitha e kaosi që bëhet. Duke qenë se terreni është i zbuluar, lind më pas nevoja për të parë edhe statistikat, për të parë edhe shifrat. Në fakt çfarë po ndodh? Pse kemi gjithë një strategji apo jo mbrapa, por mos qenë thjesht statistika në të plurosura në një kryes. Shpresojmë. Ne këtë shpresojmë. Në fakt këtë po synojmë. Dhe këtë kam mangësi, një ndër mangësi që ka shteti është sepse në takimet që kam patur me urdhrin e mjekut kur ne kemi ngritur më herët situatën e largimit të mjekëve është që ne kemi të dhëna vetëm për certifikatën e sjelljes së mirë që kërkojnë mjekët specialistë pranë urdhrit të mjekut për të larguar dhe ka të dhëna vetëm për vitet e fundit, pra 2015, 2016, 2017, do ketë regjistër sigurisht për 2018 dhe ka të dhëna vetëm për vitet e fundit. Ne kemi një mangësi shumë të madhe si shtet që jo vetëm në këtë fushë, por edhe në fushat të tjera nuk kemi regjistra shumë të saktë dhe normalisht kjo sjell edhe gjithë situatën tjetër dhe ngre gjithë këto pyetjet, apo largohen, pse po largohen, a është vetëm faji medias që po e trumbeton më të madhe dhe po përfiton nga çështja kaq delikate sa njerëzit e prekin pra e njohin mjekët normalisht, apo është me vërtet një çështje që qëndron. Nëse do kishte statistika të sakta, normalisht shumë pyetje do ishin të gatshme dhe direkt bën ndërhyrjen dhe e qartë. Kënaqësi që kishte në studio. Faleminderit. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen. Mirë takofshim.